Ishte gabim që të putha. Sara shpërthen në lot dhe debaton ashpër me DJ PM. Marrëdhënia me Sarës dhe DJ PM në Big Brother VIP duket se është tensionuar sërish. Pajtimi ka treguar hapur që është mërzitur nga Sara, pasi ajo vetëm distancon. Sara e ka pranuar se është faji i saj që marrëdhënia e tyre është në atë gjendje dhe nuk i ka mbajtur dot lotët teksa bisedonte me DJ Dax. E pranoi publikisht që e kanë pasur un fajin, se deri dje është ngjirë ky në faj. Pse Balina, Arditi, Arbri kanë thënë, pse ti e PM rri më e distancuar, ka thënë Sara. Mes lotëve ajo ka pranuar që ishte gabim që e puthi pajtimin, ndërsa Arbri revoltuar i ka kërkuar që mos ta vazhdoj më. Sara më pas ka shkuar tek Antonella dhe duke qarë i ka thënë se po del shumë keq. Antonella i ka thënë se duket më keq po qau në atë mënyrë dhe po ta shohin prindërit ashtu është më keq. Ajo i ka kërkuar Sarës mos ta kompleksoj veten. Kur është afruar edhe Ariola, Sara ka deklaruar se do të largohet nga shtëpia dhe të takoj njerëzit e shtëpisë. Megjithatë, Sara dhe Pajtimi janë shfaqur sërish të afërt pas debatit dhe janë përqafuar me njëri tjetrin.